dhe u mungon ajo dashnia, ajo harmonia që e kina po dikur, që sot për jetës shumë të shpejt, po mendoj, jemi largu me familjarët. Jo për interes, nuk përdu me lidhë këto me interes, po du paka shumë me anashkallu këtë interesin që jo gjithmonë është interesi ajo që na e ndjenë që është interes. Është tjeshtë jeta për na merë shumë shpejt. U arë një ko e digitalit, u arë një ko rjetëve sociale, që s'po kemi ko sot me folë që shto sy me sy, edhe me thonë non që shje. Se miram për në thirin telefon si sot, që qëtash 100 telefonata unë kanorë që jam ullun 15 minuta. Do të përharrojna me jetu, duke mundu me jetu. Duke mundu me jetu. E kjo, po... Për te familjes, kështu njerëzit që kanë dashur me interes, qëfar do t'ju thuash? O, knash në njerëz të bukur, se gjuj se ka njerëz më nalë. Qa me thonë? Shifle! Skan! Falem derit. Kushe ka mikrofonin? Zonja Kumrije? Falemderit, zamër. Për shëndetje. A keni vujtër ndo njëherë nga problemet shëndetësorë mendore? A keni vujtër ndo njëherë nga problemet e shëndetit mendorë? Kjo është një pytje shumë e venë dhe shumë pytje e mirë, sepse unë kam folë për këtë probleme me shëndetit mendorë, se në Big Brother, kam fullë edhe në bërë intervista, o shumë rëndësi, si që tash përdit, para se mi a fillu mirë intervista, që unë kam nevoj për shofë që për momentin kam nevoj mu qëtësu, dhe me shku në pushim, se u bo që një vjetë të gjyshë jam në për televizionet dhe s'ka marrë asë një ditë pushim, dhe më duke të jam me vetëmja që punoj, ka që 17 orë në ditje, edhe nuk e di qëshë njerëzit që janë të martun kanë thmi ja dalin, se nuk e di qëshë ja del një jo, se unë nuk përmuj me ja dalin vetëm një person, për kur bojnë edhe dhe atre, dhe dhe të unë thjesht ka pëllin jashoj krit njerëzve, nonave, bobave që punojnë, kanë familje, kanë punë. Shëndetit mendorë është shumë i rëndësishëm. Unë e kam të regu në Big Brother që unë 2010-ën ku me ndu me mytë vetën, kërë më dodi kjo incidenti, sepse isha vetëm një vajzë 20 vjeqe, e kisha një familje shumë të ngritur, shumë të mirë, dhe unë në atë ko me ndojësha që familja jem, karakteri ose morali ose ju hiket me atë video, nuk është ajo. Edhe unë këmë po ka bënë, këmë mendu në atë mënyrë që, sepse qatë mentalitet në shqiptarët e kina patë në atë ko, sot ka ndryshu mentaliteti që qëpi zotit, dhe jemi hapë si popull. Por në atë moment unë këmë mendu që aja vlenë me jetu gjulli, sepse unë gjithmonë do jemi para gjukuar, unë gjithmonë do jemi ajo delja zezë e familjes, nuk është e vërtet, ato janë vetëm ato mendimet e tona negative që unë mendu që drejqe na folë në atë moment, edhe ju nuk e ndëgjojnë një angel që e kina kratë tjetër. Dhe shqyqyrë në atë ko, Zotim a qoj një dashni për jetën të emë dhe vazhdova jetën, po ka qenë një moment, së mujë me thonë në 7-30 sekunda, një minut, dalim për asojnë që me dek gjulli ose me jetu gjulli. Kështu që shëndetit me ndore shumë rëndësishmë me dhe më konsultu me njerëzit që mërëm e këtë punë, unë e 3 vjetë, ju më kom me psikologi, po më ndoj ju mirë me psikolog, po që kom kryo edhe psikologi për veti, për mindimu gra tjera në biznisin tim që e bëj me shëndetit mendore me fitness. Kështë që është shumë rëndësishme, kushtë do që po në ndërgjën, nëse ndini keqë, mos ju vje marë, shkoni konsultoni me psikolog, shkoni foli me një njerëzi që janë këti, do dhëtë këti profesione që i mujnë më një ndihmu, edhe thjesht mos me mendu gjëra negative, sepse ti meriton me jetu, sepse asë një njeri nuk është si ti, dhe kjo është blera e gjdo personit individit, kjerë kur se ka DNA-n tone, dhe gjdo njeri ka nevoj me ka këtë gjithë. Falem, diri qëmë.